Përshëndetje. Televizioni me transmetim kablor, jam Andi Larki. Dua të futem përsëri tek shfaqja juaj. Po, do të jap dhe një intervistë të plot dhe me një shaka të madhe në fund të emisionit tuaj. Erdhi koha që ta vrasim këtë VIP ose PI. Ose PI? Shkruaj këtë që shfaqja e ardhshme duhet të shihet patjetër nga të gjithë fansat e Andi Larkin. Janë të gjithë të ftuar për të parë shakan time të fundit. Seriozisht e ke këtë? Shumë seriozisht. Kush është viktima me fat? Wow! Kanë ardhur më shumë se 100 mesazhe. Të gjithë pyesin të njëjtën gjë. Kush do të jetë viktima e radhës? Dërgoju të gjithëve të njëjtën përgjigje plak. Dikush që e meriton më shumë se kushdo tjetër. Ha? Të lutem, bëj që mos t'jem unë. Po, ai do të më zgjedh mua. Bën mirë të mos tallet me mua. Ç'ishte kjo? Kam shaka që më vërtet e rrotull meje. Vërtet, mua më duken si mushkonja. Për të mos u zgjatur shumë, prezantuesja Anita Valiumi. Të shkojmë direkt tek ai që po presin të gjithë. Andi Larki. Andi. Je gati që t'japim fund karrierës më të ndritur të shakas më të bukur në botë? Hop. Shaka për të mbajtur mend. Shaka për të mbajtur mend? Më fal, por nuk jam i mirë me frazat në presione të mëdha emocionale si tani. Faleminderit. Kam një lajmërim për të dhënë. Unë asnjëherë nuk kam tallur dikë në jetë. Pikërisht, jam një mashtrues, gënjeshtar, kukulla e një gjeniu të heshtur i cili rri në hije. Shakaxhiu i vërtet është një njeri në Quebec që quhet Iggy Mitchell. Ai më bëri të betohesha që nuk do të zbuloja kur identitetin. Ai tha se po ta bëja, kishte pasoja. Por unë nuk jetoj dot më me këtë gënjeshtër të madhe. Dua t'ju them se më vjen vërtet shumë keq. Na shkrive, Iggy. Kremi vërtet, Iggy, por unë kam alergji nga laktoza. Çfarë po ndodh? Karkaleca. Pse tallesh me mua, Iggy? Iggy, jam i dobët. Do më falësh? Sigur po më pëlqen Iggy Mitchell. Ne këtë nuk e durojmë dot më. Është shumë izore ajo që Iggy Mitchell po i bën Andit të gjor. Ne po ikim. Ikim prej këtej. Ikim. Mjaft më, Iggy, të lutem, mjaft, Iggy. A nuk u kënaqe? Kanë ikur të gjithë. Ja dola, pra. Duhet të t'jap të gjitha meritat, Andi. Të tallesh me veten dhe t'ja japësh dikujt tjetër meritat vetëm që ti të tallesh me të tjerët. Vetëm një shakaxhi vërtet do të mendonte kaq thellë. Rrofsh. Por mund të mos i treguara që rënë ato kërkaleca. Çfarë po? Isha në majtë të botës të jejove. Dhe tani çdo që ka marrë fund, e gjitha për fajin tënd. U kthyem në normalitet, më duket. Pritet ta tregoj u të. Të qenit e famshëm është të jesh një jojo. Ndonjëherë je lart,